I njohur si i fortë i Mislim Shyrit, Gjert Sukali dhe Emiliano Shullazi do të kalojnë në sitën e operacionit Forca e Ligjit. Emri Gjert Sukali të shlakuar shumë për përfshirën e tij në botën e krimit. Sukali u përball me drejtësinë në vitin 2006, ku u dënua nga gjykata e krimeve të rënda për akuzën e heqjes së palishme të lirisë ndaj shtetasit FD për një ngjarje të ndodhur në vitin 2004. Ndërsa në vitin 2016, i fortë i Mislim Shyrit u arrestua në kuadër të operacionit të koduar Tangent, i dyshuar si drejtues i një rrjet trafiku të kokainës. Atë kohë u proceduan penalisht 7 persona, ndërsa 9 të tjerë u arrestuan. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, antarët e grupit dyshohet se shpërndanin lëndë narkotike në zonat e ndryshme të Tiranës. Gjithashtu asë kohë Cukali mbante një tjetër identitet dhe quhej Ergi Hoxha, ku sipas organit të akuzës, edhe bjetet e identifikimit i kishte me atë emër dhe u akuzua edhe për falsifikim të dokumentave. Pas një vit qëndrimi në burg, Gjert Sukali arriti të lirohet nga qelia nën masën arrest në shtëpi me vendim të kolegjit penal të gjykatës së lartë. Shkak për lirimin e tij nga qelia u bë gjendja shëndetësore pasi vuante nga azma bronkiale dhe kishte kriza të shpeshta. Ndërsa në vitin 2018, Gjert Sukali do të arrestohet për thyrje të masës së sigurisë. Emri të fortit të Mislim Shyrit do të bënte bujë në media më 31 maj të vitit 2019. Pasi akuzoi për vrasje me paramendim për atentatin ndaj ish efektivit të policisë Arben Bilali më 30 janar 2019. Por vetëm disa muaj më vonë, Cukali arriti të fitonte sërish lirinë nga gjykata apelit Tiranë për shkak të kalimit të afateve të paraburgimit. Emiliano Shullazi është dënuar nga gjykata shkallës së parë për krime të rënda me 14 vite burg, për shtrëngim të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie grupi strukturar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturar kriminal. Shullazi është i paraburgosur në burgun 313 në kryeqytet, pasi procesi në gjykatën e posaçme të apelit ka ngecur, për shkak se Këshilli i Lartë Gjyqësor nuk ka njoftuar se kush do të jenë gjyqtarët që do t'i bashkohen Albana Boksit në këtë proces. 5 gjyqtarët e tjerë të gjykatës së posaçme të apelit kanë dhënë dorëheqjen, pasi gjendën në situatën e konfliktit të interesit. Ndërsa ligji parashikon se në gjykatën e posaçme nuk mund të zhvillojë seancë gjyqësore një gjyqtar që vjen nga gjykatat e tjera. Pas kërkesës së OFL-s për dorëzim të formularit, ka reaguar avokati Emiliano Shullazi Vladimir Meçe. Ky i fundit e ka cilësuar këtë kërkesë një show të mirë fillt nga policia, pasi sipas tij, pasuria e Emiliano Shullazit ka kaluar më parë në sitën antimafias dhe nuk është konstatuar asgjë e paligjshme. Ndërsa kërkesën e OFL-s, avokati e cilëson si një ndikim të hapur dhe të paligjshëm në procesin që po zhvillohet në gjykatën e posaçme të apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Gjithashtu policia në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës ka nisur hetimet për pasurinë e Vladimir Gjutës. 44 vjeçari u arrestua të hënën pranë selisë së Partisë Socialiste me armë dhe 120.000 euro në një çantë.